E dile e sot me i dedikohet mrekullisë të shërimit të një të verbëri, i cili i kërkon Jezu Krishti t'i kthejë dritën e syve. Ai është në një gjendje të vështirë pasi nuk mund të shikonte dhe të kënaqej me atë çfarë Perëndia kishte krijuar. I mungon të mundësia për të tërhequr imazhet që ofron një jetë e përditshme. Por verbëria nuk e pengoi këtë të ri të njohë Jezu Krishtin. I verbëri madje me besimin e tij arriti të kapërcente edhe pengesat që i krijuan personat që shoqëronin Jezu Krishtin. Ata duke patur dritën e syve u bën të verbër shpirtërisht. Djaloshi i verbër tregoi se për njeriu shëndeti trupor është pa aq i rëndësishëm sa dhe ai shpirtëror. Ai shkoi drejt Krishtit për të kërkuar dritën e syve dhe gjeti edhe dritën e shpirtit, të cilën e shpreh me përlëbdimin e Perëndisë dhe bëhet të nxitës që dhe të tjerë të lavdërojnë Perëndin. Kështu ndodh edhe me besimtarin, i cili i drejtohet Perëndisë për të marrë dritë trupore dhe shpirtërore, duke kapërcyer pengesat që krijon ambienti shoqëror që rrethon. Por gjatë udhëtimit shpirtëror në periudhën e Kreshmës, besimtari tregon se fuqia e dritës është më e madhe se fuqia e verbërisë apo e pengesës. Besimi zhvillohet brenda pengesave dhe vështirësive të përditshme të jetës, dhe padyshim, e gjithë përpjekja ka si qëllim gëzimin, i cili shprehet duke përlëvduar Perëndinë.